Marciando per te, e da cinia e me, se tu che poduques, cam un sabrantime. Marciando per te, e da cinia e me, se tu che poduques, cam un sabrantime. Shia shohë një serra në programin tuaj dhe të unë. Faleminderit publikut që sonë të janë prezent, e ndi grup edhe orta bashkë me lumën dhe me shuqe. Duar të rritje për juve, sigurisht. Faleminderit bashkë të kërëtorit të unë të mrekullu shumë që opin brome Ljabina Tregja, live 100% bashkë me një Gjivonicin, duar të rritje për ta, sigurisht. I falenderojmë ata që mundësojnë realizim një këti emision, janë sponsorët tonë që nësillën që dojë aftosht, Pia Sinalko, prodhojmë Gjerman, por që prodhojmë në Kosovë, në Istok. Gani Dresha, faleminderit shumë. Është Pepe Loma që e ka regullu këtë bindë të mrekullueshme, gjithë shka për kompaninë tuaj e gjeni në Pepe Loma në Shkup, faleminderit shumë edhe kësaj, sigurisht. E grup që pëm pishinat bëtë mira e krem pasulli, faleminderit shumë edhe kësaj, do atë rëkitje fuqishme sigurisht për ta. Salonit të pijave dhe perdeve kusha në Ferizaj, falimderi shumë edhe kësoj, po ashtu. MKD 3D në Dardani, që me ka dhuru këtë tavolin të mrekullueshme, falimderi shumë edhe kësoj, sigurisht. Arena Center Muqiqi në Shkobaj, falimderi shumë, në Gjmela Pashticës, duar të gjitje, sigurisht të përdo. Sante dhe të lasmi për një tim shumë të dishme, dhe të lasmi si sa ishte e vështirë të jesh klerik fetar, apo besimtar në kohën e komunizmit. Për me diskutu lidhe mbi këtë temë, sonte kam tëftuar disa mësafirë special. Ftoj mësafirën e parë, ai vjen nga Shkodra, nga Shqipëria mëm, është shkrimtar, ka qenë ish ushtar i regjimit komunist dhe ish zyrtar që punon në dosjet e ish sigurimi shtetit. Me neve sonte, Marcel Ila, e mi presmi me do të gjitë të fuqishme. Ndërru, falemdirë shumë të edhe. Falemdirë, respekt. Mësafiri dytë për me diskutu lidhe mbi këtë temë sonte është iftuari një bashkëvendasi imi, vjen nga fshati Slatin për që jetën në Prishtinë, është dekan në Fakultetin e Shkencave Islame, me neve sonte është doktor Farosh Recepi, iftuari me doktor Gjitë Gjitë. Kati doktor, parim dhe shumë që i rëdhe, bashkëvendasi. Parim dhe, respekt. Parim dhe.
Si dhe ajka e këti emisionit në bësira lijet për fund është Monsignore Don Luzirë gjeftoj me Eduard të kitjet fëqishme. Kati të njësh? Pash mirë, në bësira lijet për fund. Falimderit. Tema është shumë ndishme. Shofim. Falimderit shumë që erdhët, spole. Në temat e ndishme, ne i bajmë ma pak të ndishme, e sidomos i bajmë ma të bukura, se aty edhe është urtia jonë, si me një fjalë të mirë, e me një trajtim të mirë, edhe të pështirat bëhan të mira, edhe bëhan të bukura, sepse ne jemi vëllëzër dhe si të tillë i trajtojmë çështet. Sigurisht, doa të vitje për dëllusë. Me që është musafirët vjen nga Shqipëria mën, për e fillojmë me shkrimtarin e njohur Marcel Hila që vjen nga Shkodra. E falenderojmë shumë që ka gjithë ku me qenë sonë të musafirë dhe që ka një rritë të gjerë rrëth kohës e komunizmit. Marcel, si ishte një ditë në kohën e komunizmit? Që mund të thëmë, mund të jeni ditë për komunista që ishte ditë e mirë. E për ata që vujnë ishte ditë e keqe, është me hierarki. Ata që i para disa kosh, ka dhënë intervist e shoqja Tuk Jakovs. Tuk Jakovs ka kënë lider të mlej, do të thënë, mas Enverhoz ka kënë i dyti. Edhe Tukun erdhën në veri, 1959 vdes Tukun burg. E kanë marrë të upën, e kanë qëmë ministrit mençme, edhe kanë thirë dhe të shoqen, mita kishtë e mirë shoqe, edhe i ka thënë hëtë se kene i fjallë, ka shku mita, i kanë thënë hëtë e ministri, ka hi mërën, kanë hapi lomë, po është e ka pa tukën e vdekun, aja ka lëshu bribin, i ka thënë tuku ka vdek, të shi ka thënë, ne do të vorrosim, edhe me marrë fëmijë dhe me shku në berat në internim. I kanë rëtë gjitha kulpët për i herit. Rrugës të Unis, thot, për i Tiranet, për me shku, i herë kërkoj nana Tukut, i tha, aman, ma leni, të baj varrimin, e mi leni fëmijët, e mënur absolut, e na hypnë në kamionën e niste. Ishte verë, rrugës të ik, për i Tiranet, kanë kalu nga Durrësi. Në Durrësin, 59 vishin shumë rusë, atëherë, shumë sovjetik, bashin pushimet verore. Edhe kemi mita, thot, kur kena kene rrugës të shku, kena një që po ishin muzike, orkestere. Edhe më tha vajza, nënë, tha, në kena halli, në ty i kënë kamion edhe ata bajnë fest. Po i thash, thot mita, edhe na kur kena vra, anë miqë tonë bashkëm fest. Sot jena banë në armi që dhe po kjojmë. Kështu që ka dikush i kjate, e ka dikush i gzote, e ka dikush i vute. Kështu që një ditë komunizm kishte dy ngjyra, ngjyrë bardhë, ngjyrë zezë. Ata që kanë kalu zi, ke nga gjitha ngjyrat. Para disa kosh, janë disa kështu portale në Shqipëri që është njënë është memorje.al tjetë e kujto.al që vinë e binë dishmina kanë hap një anketë dhe kush din nga familia kam lezu njënë një gru që ja kishën pushkatu burën e kanë dek të tre fëmit me tre fëmit kanë që internim e kanë dek të tre fëmit internim do fanë ju shu familia kërët atë mëndaj kanë të tërru me bëj 10 ditë burë edhe punë kërët që më thush një ditë në komunizim për këtë familje, që më është për thamë. A është veç e që njësën me të zi. Kurse shëftjertë, vila, makina, ultime. Doktor Farosh, tu e di që Enver Hoxha ishte djali një Hoxhi. Baba i Enverit ka qenë musliman dhe ka qenë Hoxhi, nëse zgaboj. Qka më thush ti për kuhën e komunizmet? Me dollë një djali prej një Hoxhi, me dollë atest. Po... Kjo mund të ndodhë, edhe kjo ka ndodhë edhe historikisht edhe të profetët, kur prindi ka qenë pagan, djali është bo profet për nga merë, të është gradu me shkallën e profetizmit. Kjo fenomen mund të themi se është përsërit gjatë periudave të ndryshme historike, se si që është aja fjala popullore, prej një babe të mirë mund të dalë një djali i keq, ose prej një babe të keq mund të dalë ndë njëherë një djali mirë. Edhe ndoshta
është ky ndoshta krahasimi apo ndoshta nuk është krahasimi më i mirë. Përndryshe Marseli ky foli pak për ato vujtje të regjimit komunist, por ky po flet nga ajo që vetë ka përjetuar dhe kur e përjeton vetë do të thotë edhe me e përshkruar është më lehtë. Por derisa ne konsideroj edhe Dolor Gjergji, ne nuk është se e kemi përjetuar jetën në regjimin komunist, po themi në Shqipëri, sepse në Kosovë nuk është se s'kemi përjetuar do të thotë sfida dhe edhe vështërsi të mëdha. Prandaj për neve është pak më vështirë me përshkru, sepse atë që se përjeton, atë që nuk e përjeton, do të thotë nuk mundesh letë me përshkru me fjalë. Atë që ose pa e përjetuar vetë, nuk mundesh me përshkru në mënyrë, po themi kështu, autentike edhe origjinale. Megjithatë, nuk është se nuk kemi lexuar, nuk kemi hulumtuar. Ne personalisht jemi marrë me hulumtime akademike shkencore, edhe kemi marrë pjesë në shumë konferenca kombëtare dhe ndërkombëtare ku janë trajtuar këto problematika, po ashtu edhe gjatë hulumtimeve dhe studimeve që i kemi bërë në rastin e realizimit të projektit të magistraturës dhe të doktoraturës, ashtu ka qenë tema dhe ashtu e kom pas fatin që të e vizitoj Shqipërinë disa herë dhe jemi marrë shumë pra me hulumtime edhe në arhivin shtetëror të Shqipërisë, edhe në bibliotekën kombëtare të Shqipërisë dhe mund të themi se vizita jone par apo kontakti, komunikimi par i yni me prezencë, pra prani fizike, ka qenë pas viteve të 90-ta, që të thëtë edhe kjo ka qenë e kuva kur regjimi komunist veç ka qenë tani më i rënuar, dhe ka qenë një ndjenjë jashtëzakonisht, edhe pse e kemi vërejtë sa ka qenë ona ekonomike dhe sociale dhe zhvillime këto çështje, po jo gjithherë këto janë esenciale funi fundit, po jemi, për më së jemi të meru, po jemi befasu në kontekstin mund themi negativ, sepse e kemi imaginu krejtësisht ndryshe, madje ndoshta e kemi imaginu mirë për shkak të ndjenjave dhe të thotë edhe simpatijës që kemi pasë për atë pjesë të popullit tonë shqiptarë, e që fatkeqësisht duke pas dëshirë që tjetë ashtu mirë, pra ashtu edhe e kemi imaginu edhe regjimin e Enver Hoxhës edhe Enver Hoxhën mirë, po pasi që kemë fillu vizitat e shpeshta dhe kontakti dhe edhe komunikimi, pra edhe me intelektual, edhe me studius, faktikisht e kemi kuptu se ajo periud ka qenë e të mërshme. Vetëm du të përmendi një fenomen, kur vizitonim pas viteve 90-ta, kara shpesh me shku mate për fillimisht për çështje të hulumtimeve dhe të studimeve, kur i takonim intelektualet dhe studiusit atje, ju kishte mbetë princip që me e komuniku me tënë tullt edhe me u afru afer. Ne mendonim se edhe ashtu kuptohi edhe ata e prendonin këtë fakt se ata kishin ende, dhe thëtë, kjo ishte me të frikë, ram, dhe thëtë frikë që me komuniku me tënë tullt edhe afrë një i tjerit për mos me ndëgju të tjerët. Ishte kjo shumë interesante edhe ata vete këtë fakte e prananin. Në aspektin fetare, pastaj sigurisht do të shtrohen pyetjet, do të debatojmë sigurisht. Sa ishte vështirë në kohën e komunizmit të jesh klerik fetar? Po, ka qenë një sfidë e jashtëzakonshme,
Unë jam përcaktuar për thirrjen time meshtarake pikrisht në kohën e komunizmit. Sigurisht se komunizmi dhe ateizmi, këtu duhet të dallojmë dy elemente. Komunizmi ka qenë një sistem politik i cili fatbarsisht e ka përfshi vetëm një pjesë të asaj çka është Mesdheu dhe çka është Evropa lindore, kurse ateizmi është një ideologji e cila ju ka bashkangjit komunizmit dhe si e tillë e ka krijuar një binom. Komunizmi dhe ateizmi kanë qenë si vlla e motër apo kanë qenë si bineq. E ti kthehem tash asaj. Mu me kujtohet fort mirë kur në botën e jashtme, në varë, në rrugë, në shkollë, gjithë kemi qenë spaku indiferent, mes të thamë se kemi qenë ateista, sepse nuk është lejuar asni përcaktim fetar. Dhe unë jam përcaktuar për jetën time dhe shërbimin meshtarak në Kishën Katolike, pikrisht në vitin 61-62, atëhere, kur Udba e Rankovicit organizoi për herë të parë në historien mase 500 vjeçare në Stubull vrasjen e kinse sekretarit të partijës për mi alon fajn priftit, se kinse aj ka thënë në rëfim nëse nuk e vretni sekretarin, a shmate për sekretari ishte kushurin i parë i priftit Don Dominik Ramaj apo si që qunim ne Don Ded Ramaj. Dhe në atë moment kur jëm këthyje prej Zhegras, udhëtonim 24 kilometra sepse s'kishte 8 vjeçare, vetëm 4 klas ishin në Stubull, dhe të dera e Kishës dhe të dera e Oborrit, se ishin balë për balë shtëpia e lindjesime dhe Kisha e vjetër e Shën Gjergjit, që tash është shkolla e parë Shqipe dhe muzeu i martirve, në nalin 20-30 polic të cilit janë krejt të armatosur, dhe pytja e tyre ishte, a e njifni ju kriminelin Dominik Ramaj? Se ata pa e marë, veç e kishin cilësue si kriminel, edhe kishin organizue vrasjen e krejt në prizmën e asaj, ta bërgosin priftin, ta ndalin ndërtimin e shkollës, ta terrorizojnë poplin. Prandaj, në këto rrethana, ti jesh besimtar dhe të përcaktohesh për një shërbim si kur është jeta meshtarake, sigurisht se nuk ka qenë as gja e letë, as gja e rëndop. Por, për mua ishte një sfidë, dhe në atë moment kur e kam pa si kriminel të lidhur me dur mrapa shpinës, dhe kur e kam pa me sa e sa policë të përcjellur, të armatosur, se cili mazisen janë i tjetrit, atëherë, kur ka kaluar shikimi i ti, si të mbekisht e pyt, unë po shkoj në burg, e kush do të mbes tash ta kryin shërbimin dhe flijimin për popull dhe për fshatin, apo që të themi ne bashkësien, për familjen e Stubullës. Dhe në atë moment, me kujtohet fort mirë, unë kam marrë në gjuj dhe këtë lutje ja kam bën Zotit. Nëse ti, o Zot, me të thret, me do dhe me pranon, unë jam i gatshëm të flijohem për ty dhe për popullin tim. Bravo. Ma qëllë ploni i diktatorit e Enver-Hoxha e din gjithë, kishte një plan sekret për zhdukjen e fejes. Konkretisht, a i filloj me rënimin e kishave dhe gjamive. Atëherë, lidhi me atë pyetjen që i bën e parë për Enverin që ishte i biri i Halil Hoxhës. A i ka keni burë shumë i mirë i ati. Në vitin me që në altë një, filloj shtyp i lirë për herë të parë. Edhe ishte gazeta Rininë Demokratike që në bleshë për ditë. Edhe në të gazet, një burë, që ishte dikur nga Berati, ishte në mosh, në vitin me që në 55, kishte kënë Tiranë. Edhe ishte ullë një barë me pi një kafe. Edhe kishte arë një burë plak, e ka thënë, a mund të ullëm i këtu me ty? Ullëm,
Qëtar për punët dhe të me këthy. Që për me ka pa i borri shkur, të ashtu i. I ka thënë, që kemi mërgjaje, që për në tisia të qënë? A mirë, i ka thënë, që më mirë, që më ka gjithë, musë, ka gjithë, këmë. Që të ka gjithë? Unë i ka thënë, jam babe në vërhoc. Tak, kush babe në vërhoc? Po pëse në kush? Ah, mërë birë, i ka thënë, që më ka baj, më ka prish me gjithë miqtë. Ka shkuja, ka marë arin e pasonin gjithë miqtë dhe familjes të me. Gjithë miqtë më të mirë, omi ka futë në burg, omi ka pushkatu. Me vrau burin e vajzë të me, më ka kurit, edhe më kësë si gjithë shka, më ka qitu një të isimit, sa si macja, nuk më prendë në shpi. Si më ka thënë, mjë mërë, ka një dhomë, unë flej jashtë, atje ma binë buken, nuk do me më pa djali. Mi merë libret e fese, mi djegë, ku ku që më ka gjithë, që të bënë fëmijës, bënë asë përëndia. Unë thë, këtë gjithë, thë kam majtë, e kam thënë, ashtë e vërtetë apo jo. Edhe dojnë që kjo pas ka kene në veri, su bishën ato gjatë e përbindshme. Kur jemi tek rëfimi kisha dhe gjamia, po, e më rrugja e kone po, tonë e shumë interesante. Po dalëta e jo. Kjo që deshta me plëcu se kush është në veri. Thë që ku është zoti, pëse s'po jemi në ndalu, që ne mos mi prish kisha të gjamia. Shive. Në më ha një përgjigje mistike, nëse të dënë, nëse e thamë, në të... me vullnetin e mirë, unë kam kënë fëmijë vogël, edhe një herë ka artë shpia jo një farë padelon ka bashit, besi se keni një ofësi jemen, ka kënë familitari fundi kishë lachit, kishë të mitësi me nane me babën tem, a kënë 74, 73, diçka kësaj natyre, edhe ky thot që një dit, a i dit për pare, i kishte ardhë një oficer, padeloni të shpia ti, nuk ishte hinë burg, ka hinë fillim, padeloni, në 26 në ka batët, vjetë burg dhe në 56, 56 në ka dalë, ma në 76, dhe 89 në kanë furë burg, pra ka 23 vjetë, 24, me dy turne. Ate në këtë kohë që ja kenë të shpia, thëtë në ka arë një oficer, unë thashtë që kërkën, tha ka marë me të kalëzuj gjatha që nuk mundu me të rajtë. Tha unë kam pas djarin, tha që mi ka hupë të folunit. Dhe kam shku të gjithë doktorët, më kanë thënë që nuk ka si dëmtim, nuk ka dëmtim në fytë. Ateve që një doktor më tha, disja puna, shkoj herë të kisha laqit, dhe nëse të bënë mërgullia jo. Në 73-shin kulmin e diktaturës. A me shku, a mas me shku, fëmija më dhimë të se s'flitë, po shkoj, kam hekë robat, jam veshë civil, e kam marë. E rrugën me shku. Në atë ko, në më thënë vishë nga Shkoder me autobuzat dhe në leq, e më ndaj marë për nuk ishte master në autobuz, të do të me fjetë leq, më ndaj njëse e marë rrugën. Jam njësa atë mas dite edhe kena shku të kisha sipër. Si ashtë mali, e kanë rrëthu rrëmullak malin me, me tele, me gjemë, nuk u kalote. Jam si edhe kam pa një derë, në derë ishte ushtari, i thashe kjo, më bënin dhe erë. Blenë që shkaj dirë të kisha si për. Tha e kam të nalu me krejtë që shikja, e kam s'ka marë për qef, kam djallin që nuk më fletë. Më kanë thënë doktorat, bane i prove shkaj dirë atje. Që unë kam marë dirë këtu. Shef orën, tha shikja, tha unë për 3 orë jam shërbim. Nëse ti ma garantoj që shkaj në vjenë, më në kësa i kohë se bom me gjithë ushtari tjetë, tha thot kam lënë vetë, më s'ke marë. Jam njit me vërë bashkë me djallin, sa kam rritë, ishin, a kene pa shkatruma, apër i kanë vu dinamitin 84-shin, jenën 74-shin. Sa kam rrit, i ka than oficeri padeleonit, veç ashtë hap dera vetën, vetë, pam! Më kanë tha, ty vdek për i frigët. Ty vdek, veç shof një mi altar, shof një që ishte veshën me rrë për i fratit, edhe më tiri me emen, hajde më ratë. Kam hi bashkë me djallë, tha ma shumë i vdekun se i gjallë, dhe kam shku derë për altarit. Më përmendi me emën, ti filani kjo për djali, në djali për shnoshet. Jini ti bërë shumë pytje, se pse ja doli Enver Hoxha me shkatru kishat. Kena marë urdhën me ilshu këta kisha. Nuk ka si ka fituaj, mine. Por shpejt ka me ardhë koha, që kena me këthuj me triumf, e keme pati qka ka me banë këto. U shduk. Sot në leqë, për gjithë vjetë, shkojnë nga 1 milion njerës. Kështu që aja përgjigja e pyetjes e ke marrën këtu. Sigurisht ka shumë histori të mërshme, e ki edhe një histori shumë interesante ti, doktor Farush, me Hoxhën edhe me Priftin që nuk kanë mujtë më falë, që i kanë lidhë. Po, fillimisht, du të themë se
te regjimi i Enver Hoxhës nuk kishte ndonjë plan sekret për masat që duhet i merrte ai kundër fejes dhe kundër personaliteteve fetare, sepse planet faktikisht ishin publike. Ai kishte një pushtet dhe të centralist edhe të fort edhe nuk kishte pse të harton të plane dhe projekte dhe të sekrete. Ky regjim ishte regjim i damshëm, ishte për shoqërinë, regjimi komunist, ateist, dhe të afetar, ishte i damshëm dhe i rrezikshëm për shoqërinë shqiptare, sigurisht edhe për gjithë shoqëri tjera aty ku ka sundu dhe ka dominu për një periudhë gjatë komunizmi, si që ka ndodhur në Shqipëri, me vetë faktin se pasojat ende dhe të tjenë prezente në Shqipëri, degradim dhe të të total, degradim total edhe shoqërorë dhe moral edhe shpirtërorë edhe fetarë edhe kulturorë mund themi, dhe natyrisht se edhe feja është një element i rëndësishëm në çdo shoqëri. Tani edhe feja islame edhe fetë edhe komunitetit tjera sigurisht se janë pjesë të identitetit shqiptar, sepse kemi bëjmë me fe dhe të ngulitura në shpirtrat dhe zemrat e shumë besimtarve. Dhe tani kjo është ma një diçka tradicionale. Dhe unë du të them se tezat edhe konstatimet se të shpeshta që ne i ndëgjojmë shpeshherë nga të ashtu quajturit intelektual, se feja neve shqiptarve në kalon mbrapa, ose në këtë rastin konkret ma te për atakohet islami. Mendoj se këto teori dhe këto teza nuk qëndrojnë, janë të pavërteta. Madje tezat se feja është si anti-vler, anti-kultur, anti-civilizim, etjera, pra edhe këto teza nuk qëndrojnë, pra është e kundërta, dhe në qoftë se feja një shoqëri po e lën ka mbrapa edhe po e degradoj ka, atëherit shtrohet pyetja pse mbet Shqipëria mbrapa në shumë aspekte, përderisa në Shqipëri nuk ishte fe, a? Pra unë mendoj se kundërta, dhe nga feja nëse s'kem dobi, po them për ata ateistët, sepse gjithsesi kem dobi, po dëm do të thotë nuk kem dëm. Një shoqëri do të thotë pa fe është si trupi, më thon, pa kokë apo si trupi pa shpirt. Pra vetë feja është thjesht ushqim shpirtëror, a? Feja është ushqim shpirtëror i njerit, pa cilin njerit nuk mundet me, në asë mënyrë nuk mundet me jetu. Dhe të me anën materiale, edhe me anën ekonomike, ne mundemi për shembull të arrim, a, deri të zhvillimi edhe deri të standardi, pa tjetër, apo? Po. Edhe zhvillimi shkencës, edhe i mjekësis, edhe ekonomisë dhe tjera. Mirë, po gjitha këto dhe të ishin të pavlerë të paransishme, në qovë se kemi probleme për shembull shpirtërore, edhe probleme shpirtërore, themi, në aspektin se thëtë me zhvillim edhe me ekonomi mundesh me ndërtu shtëpijin e mirë edhe krevetin e mirë, po në anën materiale rahatin shpirtërore edhe gjumi nuk mundesh me. Sigurisht. Si pas hullumtimeve dhe studimeve që ne i kemi bërë,
më të ndjekur dhe më të përsekutuar kanë qenë presit fetarë të besimit katolik, dikon rreth 157 sa duket kanë qenë të internum, po ashtu edhe presit fetar islam, ndërsa presit fetar të rritit ortodoks kanë qenë ma pak të ndjekur dhe të persekutuar. Dhe kemi shumë raste kemi kur presit fetar janë burgosur dhe kanë qëndru në burg në dhoma të njëjta. Prandaj kemi rastin e Hafiz Musa Dërgutit dhe rastin e Tom Lec Markut, të cilët kanë qenë zbashku në një dhomë që të dy, njëni i përkatsijës fetare islame dhe tjetëri i përkatsijës fetare krishtere, pra në këtë rast katolike, dhe Tom Lec Marku ka qenë shumë majri se Hafiz Musa Dërgutin nga Shkodra. Dhe kur ka ardhe Tom Lec Marku në burg, Hafiz Musa Dërguti është një keq, sepse ai ishte shumë i ri në mosh, madje i kanë rrjedhur edhe lëtët, ju ka dhimbë shumë, dhe gjitha edhe të mirën e të keqen në burg pra e kanë dhënë së bashku, edhe ushqimin faktikisht e kanë dhënë së bashku, e kanë ngrënë së bashku, por fatkesia më e madhe është se ata që të dy i kanë lidhur së bashku për këmbë dhe për dorë, për dore i kanë lidhë zbashku në burg, dhe pastaj Hafiz Musa Dërguti si pres fetar islam kur jën ardhë kohët e namazit, ajo është ngrit me u falë, me kryu rritin islam, dhe krahas ti me që kanë qenë të lidhur dure kam është detyru, po edhe me mundet këte e ka bo edhe Tom Lec Marku, dhe pas taj e kanë pyt gardiani sigurisht i burgut, e ka pyt se si po ndjehet kë që po kryen rritin dhe po vepron si musliman, dhe ai ka shprej faktikisht admirim dhe ka hanë me vullnet po e bëj, sepse jemi vllazën. Donjës? Pse i pengonte në fakt veja? Po shih, sistemi social komunist si që ka qenë ajë në Shqipëri i ka përjetu në ndikimet e ndryshme, e dihet se komunizmi ka hyrë në Shqipëri në përmes Jugoslavis në mënyrë të posaçme, në përmes Malit të Zi, pastaj ka kaluë në sistemin rus, pastaj ka kaluë në sistemin kines, do me thonë e keqia gjithnjë është përforsua dhe ma tepër. Utopia e enverit edhe e komunizmit dhe ateizmit ka qenë ta krijojmë një njeri të ri dhe kinëse një njeri të lirë. E kjo njeri është robria ma e madhja, sepse kur njeriut ja mohon të drejten e të menduarit, e të folurit, e të vepruarit, deri edhe ndërgjegjen dhe shpirtin, deri edhe ëndrat kanë qenë të cenzurume dhe njerë s'kanë guxuar t'ia thojë njëri tjetrit që kanë andru, deri edhe burri dhe gruja kanë qenë të panjohur edhe pse kanë pasur ndjenja të ngjashme ose të njëjta fetare, s'kanë guxuar njëri tjetrin. Me fjalë tjera, Shqipëria e ka krijuar një lager, një burg të jash zakonshëm, si të thështë Don Simon Jubani, a i prifti i cili me heroizëm të jash zakonshëm, i pari e kremtoj meshën në varezat e Shkodrës, a i kur erdi në Kosovë thështë, kemi qenë ma të lirë në burg se sa në liri, dhe e shpjegon të në burg në kanë rrah njerëzit e autorizum dhe është ditën qka kanë me bëna banë, si kanë me në keqë të rejtue. Kurse kinëse në liri, të ka vëra, të ka rrah, të ka keqë të rejtue, të
ka shkelt, ka dhunue, kush ka dasht, sepse nuk ka pasur kur far sistemi, as kur far përgjërsie. Prandaj, utopia djallëzore që të krijojmë një njeri të ri, një familje të re dhe një shoqëri të re, pas zot, ndodhi, atë shka e tha Papa John Paul II, i cili një vitin 1993, e vizitoj Tiranën dhe Shkodrën dhe tha, ndër të tjera, kanë tentuar të vrasin Zotin, e kanë vra njerion, e kanë vra vetë vetën. Dhe këtu është tragedia e komunizmit dhe e ateizmit, sepse Zotit nësë mu t'i bajmë asë mirë, asë keqë, kurse vetë vetës dhe njeri tjetrit fatkeqësisht po. Dhe një shoqëri, pa Zot, pa vlera dhe pa virtyte, si që përmeni edhe vlau ma parë, është një shoqëri pa bazë, pa raj, pa themelje. Sepse, nëse krejt jeta jonë është vetëm tash dhe këtu, dhe nëse çdo gjë përfundon, atër kisha me qenë unë i marë, pse mos ta shfrytëzoj tjetrin, mos ta keq përdori tjetrin. Kurse, ndërgjegjja e pastër, shpirti i pastër, zemra e pastër, syri i pastër, më ndihmon që në tjetrin mos të shoh vetëm njeriun, mos të shoh vetëm shqiptarin, por të shoh vllaun apo motrën, në atë çka është stili i shenonës të reze, të shoh vetë Zotin. Prandaj, një shoqëri të cila nuk ka Zot, nuk ka as njeri, nuk ka as familje, as shoqëri. Dhe kjo është dëshmua fatkeqësisht, jo vetëm në Shqipëri. Në Shqipëri, në rastin ma ekstrem, se fatbarsisht, është i vetëmi shtetë, i cili me kushtetut ka qenë ateist. Fatbarsisht po thom se është i vetmi, se për ne është fatkeqësi dhe tragedi e madhe. Si, prandaj, sot, ne kur mendojmë, kur analizojmë dhe flasim për një Shqipëri komuniste dhe ateiste, duhet të vedisohemi për 5 diktatorët e ditëve tona, që është materializmi, konsumizmi, hedonizmi, relativizmi dhe ateizmi praktik. Dhe këto janë rreziqe edhe më të mëdha se diktatura komunisto-ateiste, se mrena për mrena janë kanceri i shoqërisë. Ju po e shihni se çka po ndodh me Kosovën tonë pas lufte. Na myti lakmia. Gjithçka kemi, asgjë se shijojmë, sepse kemi filluar një garim të egër. Për para është thonë, kapshatën e gojës e kena nda me njëri tjetërin. Tash me mujtë kapshatën ja marim, jo vetëm në gojë, po dhe në barkë njëri tjetërit, sepse jemi ba të pangopshëm. Njëriu nuk mund të jetë i knaqër dhe i lumtur pa Zotin. Dhe këtu edhe është misioni i secilës fe, që ta ndihmojnë, që njëriu ta fisnikrojnë, ta bujarojnë dhe ta motivojnë që tjetë sa më tepër i mirë, i përmbajton me vlera dhe virtyte. Një popull që s'ka vlera dhe virtyte, s'ka as të tashme, as të ardhme. Në emisionin bashkë me Marcel Hiljen edhe me juve, Don Lush, në u kanë lajmu shumë gra që realisht kam cu të mirën në kuhën e Enverhoxhës, kuhën e komunizmit, dhe besoj Marcel është ndjeni, është një grue Barije Karabulli, po, që i kanë morë djallin në kuhën e komunizmit. Qka konkretisht ndodhi me të? Për aqë sa di unë që e kam marrë vesh nga një e-mail që me kanë përcjell dhe me kanë kërku që shkryshe një roman për këtë ngjarje, që e gjatë ma tipike të komunizmit shqiptarë. Kjo gru ka punu nga Berati, ka punu të një kombinat që ishe kombinat i tekstilve të Beratit. Edhe ka njof një djallë që ishte nga Vlora. Edhe ky dashurohet me të dhe dënë me marë. Atë e shkën të shpia vetë në Vlorë, i thotë që më njof një vajzë, se du mu feju me te, dhe i jati i këti djallit, ishte kënë ofisër sigurimit. Edhe shkën interesët për biografinë, se biografi ishte një vi kufitare, vi ndarëse, nëse aja është armike për i familje, të armike popit duke mund me hi në shpi, Shqipëri ishte ndame, ata që ishme biografit mirë dhe ata që ishme biografit keqe. Atër këtë që ishte i tilë, shkën edhe interesohet
edhe i del që gjyshi sa i kishte kënë ballist. Dhe më balli janë kënë amiku kryesor i Partisë Komuniste. Atëherë i thotë djali që ti nuk e me marrë për gru, se nuk hini mesa ballisi çmita eme, edhe mesa ballisit nuk bën fëmi për familjen teme. Unë nuk parë një fëmi për i mes ballistit. Aty i biri i thotë që është që është kemë rri, dhe më thonë. Si për fëndim e merë pa aprovimin e nënës e babës, martohen edhe i lindi djali. A i djali kur ma 3 vjeqë, apo 4 vjeqë, nuk e di, ky vjehri, ky sigurimi ka shku ka që botën peshë. Edhe kanë që nuk e pranoj, gjenjë një mënyrë me shduk, me ndon, me mytë krejt atë fëmi, se nuk ashtë jemi, nuk e pranoj. Nuk ashtë fëmi e idealit e mëj. Nuk mund të mihi për një gruje që ka kene balisti, gjak balisti që pita me sinë. Atë një ditë kanë organizu një takim komitetin e partisë. Komitet partisë në berat në atë ku ka kene një minë guri, antarë komitet qëndëror. Ishte drejtoresh e kombinatit. Atëherë me hili thonë hëdin ora kaqë se do të paracitesh. Edhe ka shku keme gjithë djallë vogël. I ka thonë, mi djallë i lene jashtë këtu edhe hëdihin mranë. E i ka thonë, e ame, i ka thonë, prit këtu se nuk përbënoj. Ka dalë atë i ka thonë, e kanë zgjatë në kohë, në bisetë. Kur në një moment ka dalë, e ka marru nuk e ka gjithë birin. Më i ka thonë, ku ashtë djallë jem, o nuk e dim, si nuk e dim, në kam lënë këtë, po nuk e dim ku ka shku. Ja, shketa për i të merë që ka humë djalin dhe ma në karat fikt. Ja, ka kalëzu të shoqit, nuk e kanë gjithë kur ma fëmin. 1991, sa kara komunizmi, kja të rëgën që një gru i ka ordinat të dera. E i ka thënë, unë jam filanja, e di mirë historinë, jam të ikë për Greqit ashti, se atër shkoshin shqiptarë. Djalin mos e kërko se ta kanë marë, ta kanë vjellë, e kanë qënë filan vënd, e i kanë marë gjak gjdo dit për mjadhan Enverit, se Enveri ishte i smurë atë ako, e kishë nevoj për gjak fmish, një plazën. Që nuk e kënë vetëm djalit, për në kënë dhe fmite shumë kuj që ja kanë vjellë. Që djalit ka vdek një dit, mas i kanë marë i sasi matë ma gjakut ka vdek. Kja kure ka marë vesht, ka ratë fikta paralizu kamen e majtë e djatë. Kjo kërkon fëmin ku mund të jenë në ditë. Vizazhiti, një shkrimtar, që ka kënë burg në Spaq, ka një libër që është në dy vëllime. Njëni është rrugë të ferri, që të rgonë si ka ranë burg, e tjeta ferri që është si ka dalë nga burgu. Në këtë libër janë nga 700 faqet e dy, është një afresk i jashtë zagonëshëm. A i mëritën shpimi Nobel e libër. I thot aty, njëherë thot në prune për i Tiranet në burg në Spaq. Spaq ishte mi njërë që zjatë të bakër. Njëherë në prune një njëri për i Tiranit që e kishte marrë vesh për i të smotërs, që u vjallëshin fëmi, u grabiqin me këtë sistem, edhe u përdoshi për gjak për Enverin. Ate kë gru Karabolli thotë që kur ka vdek vjerri saj, kanë shku me marrë shpi në dorëzim, se kishte dek edhe vjerra, ate shku me marrë, të i ba pastrimin në shpis, kanë gjetë një ditar, edhe në ditar aja ka gjetë shenim vjerri me knatësin matë ma thotë, sot me datën ka që mora vesh se djalit em ju vjell fëmia, ju garbit. Ka shku për i shërbim shumë madh, gjak për shokun e ndër. Sonte unë jam mundu me bëj surprizë dhe Barin e kemi në lidhje direkte. Kështu di. Ai jeton në Itali. Dhe ka më treguar të merrin që ka përjetuar dhe si i kanë mbyt fëmijën për të marrë gjakun dhe për t'ia dhënë Enver Hoxhës. Më mëmë edhe përshëndetje themi zonjës Barie Karabullaj nga Italia. Përshëndetje Barie. Përshëndetje dhe ju në studio gjithë. Faleminderit shumë që pranove intervistën. Ne po trasmi lidhje me një fatkesi që të ka ndodhur ty realisht në kohën e komunizmit dhe për të merrën që përjetove ti në kohën e regjimit komunist të Enver Hoxhës. Na thuaj më konkretisht se çfarë ju ka ndodhur në atë kohë. Alora, unë vim nga një familje përsekutuar. Baba im ka qenë në burg për politikë. Neve kemi qenë të internuar, na kanë internuar në 67, unë jam internuar në 67 në moshën 7 vjeqe. Gjithë kohës deri në moshën 11-12 vjeqe, unë e ndjenja të ndryshimin nga njerëzit e tjerë. Në moshën 12 vjeqe, unë kam qenë klasë 6, kam qenë klasë 7, mua ma arrestojnë, duke ma akuzuar se kam vjedhë 2 libra në bibliotekë. Ma arrestojnë dhe më mbajnë 4 muaj në Birut. Mbas 4 muajve për moshën e vogël që kisha, më liruan, më nxorën nga burgu, kam qenë në Birut atë Beratit.
Dhe mbas u lirova, vajta në shtëpi, mbas një kohë tjetër, nuk zjati shumë, as një 2 vjet, ma arrestojnë prapë për motive të tjera, duke më akuzuar për prostitucion, duke më akuzuar për hajdute, duke më akuzuar për shumë gjëra. Më dënojnë 2 vjet. Më dënojnë 2 vjet. E i bera këto 2 vjet, dola nga burgu, në kohën që kam dalë nga burgu, jam njohur me një djalë. Unë nuk e dinja që ky djalë ishte nga një familje komunisti, por nga një familje shumë e dëgjuar në Kosovë. Sepse unë atë ditë që kam qenë në burgun e Kuçovës dhe po atë ditë që kam dalë nga burgu, atë ditë jam njohur me këtë djalin. Nëse për gjithë të kohën që u dashurova me këtë djalin, kemi pasur presione nga më të ndryshmet, që unë nuk duhet ta merrja atë djalin sepse isha e përsekutuar, isha kulake, kisha qenë në burg. Më arrestojnë prapë për si më arrestoj, isha në autobus bashkë me këtë djalin që dashuroja dhe unë shikoj një njeri në surat. Ky njeri më thotë se më shikoj në surat, unë nuk e ndija që ky ishte një polic privat. Më arrestoj në vend, sa zbres në autobusi, më arrestoj dhe më akuzojnë se unë kam ofenduar punojësin e policisë. Më dënojnë 8 muaj burg, po unë pa e ditur që isha shtatzane. Nëse, Ka qenë viti 78, sepse unë kam dalë nga burgu, nuk më kujtoj data kur kam dalë nga burgu, po më kujtoj që kam dalë nga burgu dhe nga burgu më kanë quar direkt në maternitet dhe kam lindur djalin që e quajta Artur. Kam dhëtë një farë periudhe në spitalin e maternitetit në Berat. Mbas kësaj kohë, mbas një periudhe, unë u strehova në një familje të miqve tanë, kam detur thuaj se po derisa djali vajti një vjet e gjysë. Në kohën që djali u rrit pak, unë kjo familja nuk më mbante dot me dhe unë u detyrova ika nga kjo familja duke u strehuar në për hotele me sakrifica të mëdhaja sepse nuk kishim burri im që nuk e kisha burr akoma, nuk kisha e martuar akoma, por që fëmia ishte jatite dhe unë për mua ishte burr edhe jetonim rrugëve bashkë. Kam jetuar pak ko me muaj me një fjalë në përmiqësi, në për hotel, po më kujtohet shumë mirë që kur më kam marrë fëmijën, u kam qenë në hotel. Kam rreth një muaj në hotelin e Beratit, në turizmin e Beratit. I kisha në hotelin e Beratit rreth një muaj. Aty më vjen një punojës i policisë që ai ka qenë plot fuqishmi i fshatit ku ne kemi qenë të internuar në Dronovicë të Beratit. Edhe më thot Barie të kërkojnë në komitetin e partisë. Unë shumë e gëzuar, mora i thash Avniut, se burin ti me quanin Avni, i thash Avni, mua më kërkojnë, i thash nesë në komitetin e partisë, edhe me bindje të plotë, sepse që problemi im dish edhe nga njerëzit e rrugëve që unë jetoja rrugëve me një fëmi, sa në hotele, sa në përkëshu. Kur vajta në komitetin e partisë në katin e parë, më thërret, më thë, ati e pash, e tusat e mi, nuk po ja zë emrin, po të doni ju, unë zë dhe emrat në gojë, po nuk po ja zë emi, se ata dijen ku shishit, unë i kam shkruajtur hapur fare në Facebook, çdo gjë e kam bërë në Facebook, edhe në përdyert e shteteve, kur kam shtetit shqiptar, kur kam vajtur, kam kërkuar për fëmin tim, për të drejtat e mia, i kam thënë të gjitha hapur. Nëse, kur hyra në katin e partë të komitetit partis, më thot atje ishin etusat e mi, ky plotfuqishmi që kemi pasur neve në internim, edhe më thot, lere djali kësaj gruas, ai ishte një grua e veshur me një grykse, po qelli si pas truse dukësh ajo gruaja. Dhe unë ja lash fëmin asaj grua, ja lash djalin asaj grua dhe mbajta në dorë vetëm napën e bardhë që kisha mbuluar djalin. Ja lash fëmin, po nuk e di, diçka brenda meje filloi të dridhet, më dridhesh trupi. Megjithatë, më tha ky plotfuqishmi, lere fëmin këtu, tha, dhe kur të dalësh nga zyra, do e marrësh fëmin.
U futan të kjo zyra në katin e parë, edhe atje shikoj atë kryetare, unë nuk e di që a ishte gjyqtare, a kryetare e gjykatës Veratit, me dy burat të tjerë, edhe më thonë ata, a e di për qartë të kemi thiru këtu në komitetin e partis? I thash, jo, nuk e di, për këtë ka marru për qartë më kemi thiru. Më thonë, ti ke një fëmi, a i ishë fëmija i një partizani, është fëmija i partis, ti nuk je nen për të rritur atë fëmi, sepse ti je familje kulaku, nuk je denj për shoqërin, nuk je në rallë të shoqërisë, fëmija është i partisë dhe do ta marri partia të arrisi. Unë pa i mbaruar fjalët ata, dola hapa derën dhe dola për jashta. Kur dola për jashta, fëmi nuk e pashme, po dola për jashta shkallë dhe brolla dhe brolla dhe brolla duke uluritur dhe duke qarë. Nga i momentu nuk pashme njeri, nuk futa me, nuk u ktheva me në komitetin e partisë, por shkonja për dit në polici. Dhe në polici kërkonja a me toporakun, sepse a i ishte prezent kur ma morën djalin. I thoshe Ahmet të parakut, Ahmet, më thuaj ku është djali. Mbas shumë ditë që unë flinja të dera e policisë, më thanë do shkosh në spital se djali e shumë sëmur në spital. Dhe unë shkova në pediatrinë e spitalit Beratit. Kur shkova në pediatrinë e djalit spitalit, më prun një fëmi. Fëmija nuk ishte imi, nuk ka nenë të mos njoj fëmijën. Sa doj së murë tjetë, fëmija ishte në fundin e jetës, i mbaruar kotë kelkurë, por nuk ishte imi, unë nuk e ndjeva si fëmi. I thash një grua, një infermire që ma prur, i thash gjoktu, kjo nuk është fëmija im. Pse i thash më prur këte, mua më thanë që djali im është këtu. Ja lasha fëmijën asajt në dorë edhe hika. Kur kam dal nga dere spitalit, më prisni 4 polica, më kanë arestuar. Më kanë arrestuar, unë pa e ditu që ishe ashtazan akoma, ishte ashtazan me vajzën që kam sot, më kanë arrestuar dhe presionet në, më kanë arrestuar, më kanë bajtur 4 muaj, 3 muaj, 4 muaj, nuk më kujtojt, më kanë zirë në gjyq, më kanë dënuar për rrugaci, për prostitucion, dhe gjatë kohës e tusis, më thoshin që do të marim në fëmin që ke në barkut, ti duhet të tregosh me kë ke fjetur me filani, më jepnin emra njerëzës që unë të pranoja që kisha fjetur me ata dhe ata mua, më kishin dhe nga një panine për të ngrenë dhe unë isha dërzuar moralisht e kata. Unë këto nuk i pranoja, sepse nuk ishte asin gje e vërtet, si për fundim më dënuan, kam bërë 8 muaj burg, dhe 5, më dënuan 8 muaj burg dhe 5 vjet internim. Një muaj para, se të dilja nga ishte ashtazan me vajze që kam sot, kam dal nga burgu dhe kur kam dal nga burgu, të dere burgut kam gjetur, më priste një kamion ushtarak, plot me mund të ishin 30-40 polica. Dy makina, jo një. Kamioni që ishte plot me polica më kanë marë mua brenda, më kanë shoqëruar dhe një makin tjetër më shoqëronte. Në të njëjtën kohë dhe burri im kishte ardhur për të më marë mua. Nuk e dinte që unë kisha edhe 5 vjet internim, se unë nuk e dinja që kisha edhe 5 vjet internim. Ditën që dola nga burgu më thanë që do të vesh në internim se je edhe 5 vjet internim për të bërë. Më morën dhe më quan në një fshat që quhet Velagosht, afër qytetit të Kuqovës. Kam detur atje në Velagosht, derisa kam lindur vajzën një muaj, po jo shumë ditë, sepse më shtrua në spital, erdi plot fuqishmi, më mori, më qoj në spital, më shtroj, dhe unë gjithmonë e tremur dhe e friksuar, po më vjen, po më marin, sepse duan të më marin fëmin, ashtu si që më morën djalin. Me gjitha te, kam dhëti një muaj në spitalin e Kuqovës, kam lindur vajzën, jam bashkuar me burin, vite buri për dit që më shikonte, kam dal nga spitali gjithmon duke u kërcënuar se unë do më merë një fëmit,
kam vajtur në atë fshatin Velagosht, nuk kam ndenjtur shumë atje, i kam bërë një letër, qeverisë, i kam bërë një letër kuvendit popullor, dhe kuvendi popullor më ka sjell përgjigje, nuk i kërkonja të drejtat e mia, i kërkonja vetëm të më ndëronin fshatin, sepse ishte një fshat i papërballueshëm dhe atë shpinë ku më dhanë mua ishte e pabanueshme. Unë doja të rrisja fëmin. Më kanë çuar në një fshat tjetër, afër Kuçovës që quhet Goraj. Atje kam jetuar për 4 vjet rriesht. Në 93-shin, unë fillova të kërkonja djalin duke trokitur në përzyrë. Përgjigja ishte që nuk ekziston asnjë lloj dokumenti dhe për këtë unë jam shumë e bitur që nuk ekziston asnjë lloj dokumenti. Por kam pasur dhe kërcënime që më thoshin mos e kërkome, do të bëjmë këtë, do të bëjmë atë, njën e tjetër. Në 97-ën, në kone trazirave në Shqipëri, po para trazirave, unë isha në shpintime në Kuqovë, më vjen një grua, më thot, më sërret e dera, barije, ma dinte me emrë, me të tëra. Edhe më thot, barije ti nuk e di kush jam, unë jam Afrodita, jam nga një fshat i Përmetit, ande nga janë gjyshrit e tu, edhe kam ardhur të të them vetëm për respekt të njerëzve që keti mamas tënde dhe gjyshëve të tu, dajlarve të tu, mos e kërkon në djalin, sepse djali atyre u ka vdekur në dorë, duke u marë gjakun, dhe nuk ka qenë vetëm djali jot, kanë qenë më shumë se 100 fëmi. Unë për momentin ngriva, nuk i dhash asë një përgjigje, po më falë se nuk ta tregova mirë, para se 97-ës, kur unë isha akoma në internim, mua më vjen Ahmet Toporaku dhe Petrita Galliu, ka qenë plotfuqishëm në fshatin ton internim, dhe më thonë, vdiqë kë lyshi jotë, pa u liruar nga internimi. Në 97-ën, ka ndodhur kjo që më ka ardhur kjo gruaja. Nëse unë kur ka ardhur kjo gruaja, ngriva, nuk i thash asnjë përgjigje asaj, më tha, barije, ti beje varë këte që të thash unë po iki me gjithë familje, në qovë se ti do vish në njerën në Turqi, ta di se unë dollëm në Turqi, në bursat të Turqis, më tha kjo gruaja. Nëse, unë pasaj fillova prapë të kërkoja fëmin, po ishte e pa mundë, sepse në Shqipëri ishin trazira, në tjetër, lash Shqipërin një ere për gjithmonë. Ika, shkova në Turqi, e kërkova të gruan, po ishte e kotë, nuk e gjeta dot, njerë nuk e gjeta dot me, po në 97, para se ti kja në Turqi, vjeri im, iku nga Kuqova, ikën të tërë si familje nga Kuqova, iku dhe buri im nga shpia, shkua në Vlorë, sepse ata kishin bërë shumë ligësira me poplin e Kuqovës, edhe dini se qëfar mund t'i gjente. Dhe unë një ditë shkova në shpi, pastrova shpinë, a i kishte dy ditare, një ditar e kishte për kohën e luftës, dhe një ditare kishte të përdiqëm që shkruante dhe kafet në mëngjes kur i pinte. Në ditarin e përdiqëm, unë gjeta një shkrim që thoshte, u krye, vjolësa meqe, e shduku filizin e kriminet, një gjetë tilë këshu me një fjalë, shkruante kjo. Unë e grisa të letrën, edhe shkova në shpi, kur u këthuje buri nga Vlora, i thash, e shikon këtë letër, baba jot ka gisht në marjen e djalit ton. Por burim nuk ishte fuqi para, nuk ishte aq potent para babajt me fjalë që t'ia tregonte letrën e njën e tjetën. Dhe historia u mbyll kështu, unë i thash, në qofë se ti nuk do gjesh djalin të gjallë apo të vdekur, neve të dy të ndajem. Nuk e zgjata as 2-3 muaj, ai nuk beri as një përçapje, unë e lash edhe ika, shkova në Turqi, kam detur 5 vjetë në Turqi, bas 5 vjetë kam ardhur në Itali, më morën vëlezrit. Dhe jam dhe sot e kësaj dite në Itali. Qëfar ndodhi barije konkretisht me djalin tuaj, a e kërkuve më? Jo, unë djalin nuk e kam gjetur, dhe jam shumë e bindur që djali ka vdekur, për një arsye, sepse me gjithë këto kërkime që kam berun, me gjithë këto që kam shkruaj të run, si eshte mundër që nuk beti gjallë kë fëmi? Kështu që unë jam shumë, dhe unë kur kam lexuar të ja zhegën,
Si e ka i një poet ka qenë në burg me baban tim, kur kam dëgjuar intervistën atit që ka folur në televizor, ka deklaruar që në maternitetin e Tiranës, brenda një nate janë marë 100 fëmijë për t'i marë gjakun, për emverogjë, për t'a kuruar nga diabeti, jam plotësisht e bindur që dhe djali tim një fati t'il e ka gjetur. Me ato që farë unë shikoj dhe lexoj dhe dëgjoj sot, fëmin tim dhe shumë fëmi të tjerë, unë kam dhe shoqe, burgu, por nuk deklarojnë, sepse kanë frikë. Unë s'kam se të kemë frikë për fëmin tim që ma kanë marë, se në fund të fundit, unë edhe në qovë se do jem një njeri i fundit, në të gjithë i moral, i dignitetit njerëzor, unë jam, është dëshmi lindja që unë kam lindur një djalë, dhe është dëshmi që unë kam kërkuar dyert e burgjeve, dyert e spitaleve, dyert e qeverisë, dyert e shtëpive e befotrofeve të fëmijëve. Fëmia im nuk ekziston. Plus që fëmia im nuk ekziston, unë kam kërkuar dokumentat e mia për më, që më duheshin këtu në Itali, po që më duheshin dhe për vite pensioni dhe nuk më kanë dhënë asnjë doj dokumenti më thonë që janë të zhdukura. Kur para 2 vjetësh, unë dërgova një person tjetër, sepse personi që ka qenë më përpara në këto punë, në këtë zyrë, ka ikur nuk është me dhe është një person tjetër tani në këtë zyrë. A i personi tjetër më ka dhënë dëshminë e penalitetit, që unë ta jap ty ta lexosh, është vëzhduar në kokë, që në kohën e Mirozës nuk ishte ligj prostitucioni, sepse nuk ekzistonte prostitucioni. Unë falenderoj shumë për intervistën dhe uroj që djali juaj të jetë gjallë. Çka më thon tjetër, ju përshëndes dhe respekti prej studios të fala prej Marcelit, Farushit dhe Don Mikilit. Faleminderit dhe do të dëgjohemi prapë. Respekt për juve. Marketing themi pas pak. E dëgjuam atë histori të mërshme të zonjes nga Italia. Marcel, ju jeni ndjeni më shumë rreth torturave që i bënte Merugjas, sigurisht në kohën e komunizmit. Në rasti ka pa fumë për i tyne. Komunizmi vërtet është ky. Nuk kemë vetëm numër shifër pushkatimesh, burgosjesh. Janë kësi dhimbje shtëmëlloja, domethënë që i ka kriju për i... Është një rast për shembull një. Një gru që i kanë fut djalin burg, edhe ka dhe ka kërku. E i ka shku dhe të shpia Enverit, ishe Gjorë Kastrite. E ka taku nane Enverit, e ka thënë t'lutem, si më thënë si bëhet, me ma falë djalin. Aja ka shku ka full me Enverin, Enveri ka thënë që, që kjo, vetëm të pranojnë atë që i kena thënë, na, se po e mërë djalin me veti, mërë makinën të eme, shko të burgu. Kanë marrë makinën, kanë shku të burgu, i ka thënë, e ama, sa fulla me Enverin, ka thënë, vetëm pranoje. Kanë si të pranoje, ka thënë. Di që më kërkojnë atë, se kam sa butu, është të lëmit burrit e i, ishë 2 meter burë, si porrane, i mu talë me mu, me atë fjallë. I ka thënë, nanë, am dëngjallë, am dëmdekun. Ka thënë, gjallë marrë birë, nëse kam e firmosë, mu kam e mbra. Nëse së firmosi, i ka thënë, mu mba fjallën, mirë. E ka firmos, ka dal, ka shku me gjithë makinë dhe shpia Enverit. I kishte përgatit Enverit një paket në shajmitësie, tja ku ke këtë paketen. E ka marrë, ka shku në shpia, ka hap, ka gjithë një shajmit zezë i palqarëve të zezëa. E kanë denu djalin me varje mi disë rubikut. Po është e kjellë një histori të... Janë reale, këta kanë nukë këtë mundur. E kjellë një histori tjetër interesante, ju keni qenë në fakt, më thotë pak marë që e ke posë në klasat djalin që i kanë dullë me vojzën e poetit Ismail Kadare. Ja, se kam pas në shkollë. Në shkollë, po. Çfarë ndodhi konkretisht? Është një histori e njoftun, është një histori delikate familjare ja. Një djalë që dashurohet me vajzën e Ismailit. Atëherë Ismaili bën shmosi me shkput këtë djalë. Kam përshtypjen, më duket. Do të thonë se ata kanë nuk flas me siguri, më fol me siguri. Ata kanë ka kanë shtatzanë ja vajza. E ama e këtij djalit thotë kanë detyruar me abortuar. Që është një fëmija burtu, më nëj e kanë që në internim, këtë djali me gjithë familje, për me shkut për i saj.
edhe thuhet e ka thënë ai gruën televizor që Ismaili ka kërkuar në organet e policisë që me largu djalin prej vajzës edhe me abortu fëmin. Kështu thuhet. Por shumë intervista kam dëgju që Enver Hoxha ka qenë edhe dylber. Shikjo, këtë e ka thënë një farë Beqir Ajazi në librin e ti drapni me shkabë dhe kërënare e drapni me qekan. E ka shumë që nalë të gjashtën. Beqiri ka dek vonë të shti, ka dek 94 vjeç, 5 vjeç, diçka, edhe aje ka njofi ka kënë burg. Edhe në burg ka pas një rrëth miq, njëni për i ty në kënë Ibrahim Biçakçu, shoking ushtjen për hos, ishë kërë minister dy erë, një tjetë ka kënë fotobala, që ka kënë France, ka studiu, edhe Beqiri thot aty, thot liber, që foto e bita aventurat e ti si pederast. Nga në tjetër, punote e mërshin plakat, ishin gra plaka, që ishin martu 20 vjeç e të reja me burra 50 vjeç. Ate kishin bata ma pasunin, burrat kanë vdek, grat kanë met 50 vjeç. Ate e mërshin shkote e në verit e bordeli i grave, edhe rrite, e vite një vishën në makinë, i thoshën e donë e i ketë, si ishte më i bukëri, me 2 orë, me 3 orë, punot e prostitut në parë. Zhigolo. E thot Beqiri, liber, kurse kë, për përshkru në të Ibrahim Biçakçu, thot që Enver Hoxha kishte, ka pasve, ka kënë pedera, si një oftën. Bile, e ka kënë një luftë e malë, me disë dy për i këtune dashnorëve të Enverit, njëni ka pas emnin, Ali Qoraliu, e tjetër ka pas Dem Gjepa. Dhe këta e dy shku gradi mu vra kush me jamar, e jamori Ali Qoraliu, se paguvi më të një. Kurse një tjetër, më ka thënë, është në 86 vjetë, sot është në mosh, kam kemë me gjithë babën rrugë të ecë, edhe kena taku Ali Qoraliu. Ishte 1950, Ali Qoraliu kanë vra 1951 për bombën ambasadë sovjetike. Edhe i ka thënë babë, zëtë një Ali si po jeni, që thuhet, se shpresoshim që kishte dalë diabeti i rëndë në bretë e povdiste. E tha këtë, po kjo është një maskara, kjo është një kështu, sa herë e kam ba unë këti, sa herë më vilë dhe portofolin. Ma dje, unë i nepshë dy fishin, kur veshte i palë pijamat verë dhe të tërë është me më këcu, i nepshë dy fishin e pareve. Kjo është e në vërhoqët, është që e caktoj zëti Shqipni në dorë, merre e hinin hunë pivën. Kjo është fatkeqësia. Të gjithë të diktatorët fjala fundit fat. Po ti shif se janë një seri diktatorësh, ke në Korenë të Veriut, ke në Amerikë Latine, ke Chavezin, ke Madurën, ke është ai Alamini që ka në Ugandë, se ke domethënë Gaddafin. Të gjithë vinë nga llumi më i madh, njerëz pa vlerë, zero, pa familje, me baba pianeca, me drogu, me nana prostituta, me vinë për hiqit, mandej përfundojnë me kanë zota. Edhe është një domi e din, monsinjori din shumë e letra dytë e Selanikas, dhe që thotë Shempali, që dikush i ka pru një letër, i ka thënë kur vjen fundi botës. E thotë, nuk vjen fundi botës pa në Ulteri Gjana, thotë Shempali, të kapitullit dytë. Gjaja par ka me kenë humi a fes, kur masat kanë me humi fen, a një shajt që për vjen fundi botës. Një shajt tjetër ka me kenë kur përbindshat, demont kanë me hitë e tempull i Zotit. Kanë me kanë zuvedi me gjeqi, unë jam Zotit, dhe jo e i vërteti. Unë jam. E treta, thot e i shenjë tjetër. Atëherë, Enver Hoxha, 1973, ka hitë e katedrali a Shkodrës, si Zot. E kishte qitë Zotin e vërtet, edhe ban me pasë, si ban takimin, e si e dorë tërkasin, e si e lurojnë, e si kishte vë bustin e vetë, e si u si është njërës. Ma shetë që thot letra 2 të Selanikës. Në vitin me që në nalë të 2, ka Marova. Kërkët farë. Ka po orë një farë, do më rënë Sarshani, që sot është kardinali, edhe ka pun një filmat që kishte marrë me Gjugorje. Edhe në Međugorje, Maria i kishte folë aty në fëmijëve. E i ka thënë, aja që ka thënë letra 2 të Selanikasve, është plëcu dhe të i kjo. Që dhe mund kanë me hitë të tempujtë e Zotit me kalëzove dhe që i da jetë Zotit e jota. Kush me ndonin në fakt që për e ndjekë rrugën e Enver Hoxhës prej politikanëve të onë tashtë? A është dikush të ndjekë rrugën e Enverit? Cilin mu i me morë si shambull, për shambull? Doktor? Më ndaj që nuk mund të ashtë të bojmë kësë loj krasimesh për ditët e sërshme dhe për politikën e ditëve të sërshme. Bile tash mojë që kemë shumë dhe hëmë ju probleme, po kemë shumë konfuzione për me i
perceptu ose me i vlerësu orientimet politike dhe thëtë politikajve tonë edhe në konstatim edhe njerëzve që janë ma aktiv në politikë se është pak problem sa të me ditë kush është i mojtë dhe kush është i djathë ose kush është komunist ose kush është demokrat ose jaltist ose social-demokrate kështu me radhë. Dhe se në Kosovë tash është një mishmash i madhë këtë aspekt dhe nuk kem dështa një politikan komunist dhe thëtë shumë hanë autentik që është trashëguse dhe pasuse i komunizmit. Mirë po elemente edhe fenomenet të tila në Kosovë edhe në Shqipëri edhe më gjërë kemi mjaftë mendoj. Naturisht nuk është letë me u gjvesh krejtësisht prej sistemeve të që kanë qenë sisteme në kodë gjatë që kanë sëndu edhe që kanë qenë sisteme dhe thëtë kriminale edhe dhënshme, si që të regu edhe në gjarja para prake, prandaj e këto gjithësësi që e lanë gjurmë dhe duhet të kalojnë mendoj generata për të u pastru faktikisht shoqëria ose njerëzit cilët i kanë përjetu dhe kanë jetu në këto regjime. Mendoj se tendencat për të dhe akuzat e ndërsjela që banë në shoqërinë tonë ose në politikën tonë për etiketimet për ideologji komuniste të jetë, mendoj se janë mathe për politika ditë rarë. Qëfarë konkretisht mendoni për rëfimin e zonjës? Po, ne asë që mundemi me përshruve me thonë diçka ma shumë edhe diçka ma ekstreme edhe diçka ma të mërshme se sa që kjo e ka përjetu edhe që e tha. Në të vërtet, askush nuk mundet me imaginu që mund të ketë sisteme edhe qenje njerëzore edhe pushtetar edhe diktator me ato përmasa dhe thotë aqë të mdhaja të ushtrimit të dhunës, presionit, persekutimit, vrasjeve dhe krimeve. Faktikisht, vdekja ose vrasja është një kati madhë, këte e ndalojnë edhe feja, edhe fetë e ndalojnë. Kush pa të drejtë vretë një person, dhe thëtë është së kurse ka vra edhe ka shkatru në barë njërzimin, ndërsa ai që bëhet shkaktar duke toleruar për me evitu një të keqë një mbytje, faktikisht aji ka bo vepër të mirë së kurse me pas shpëtu më barë njërzimin. Kjo është feja, këto është, thëtë, kjo është pasha në fej, kjo është toleranca në fej, kjo është mirëqenja, dhe thëtë, të cilën e afran feja, mirë po sistemet komuniste, regjimet komuniste, nuk pavarësirë se janë diktatoriale, edhe despotiste, prapë se prapë këto format dhunës, dhe të asë ekstreme, jënë të mërshme dhe njeri ju nuk mund të i imaginaj. Sigurisht se dikush në 70-90 për të madhe, nëse flasim vetëm për kohën e diktaturës e Nërhoqës dhe ati që puhtë shqiptar nga kjo diktaturë e ka bujtur, e mësë flasmi edhe për dhunën dhe krimet dhe presionin, persekutimin dhe burgosjet që i ka përjetuar për dhe shqiptarë në Kosovë, por nga një regjim tjetër, e që ai edhim gjithë se është regjimi sërboslav, i cili jo vetëm në luftën e fundit, por historikisht gjatë periudave të shumë të historike ka vrarë dhe ka kriminalizuar dhe ka persekutuar poplin dhe shqiptarë. Gjënësh? Po shif, është një tematik shumë komplekse dhe duhet të analizojmë nga kanë veshtrimet e ndryshme.
e bashkëndaj mendimin se në Shqipëri e kanë pas dhimbjen e dyfisht të vujtjes dhe të përndjekjes prej vet shqiptarve. Por sistemi nuk ka qenë shqiptar, por e ka marrë një formë, një trajt të skajshme, se dihet ideologjia ka qenë komuniste dhe ateiste në rend të parë në bashkimin sovjetik, në Rusinë e sotme, pastaj ka pasë satelitet e vetë në Evropën lindore dhe skajshmerisht ka shkuar në një popull të vogël. Ka qenë një lloj eksperimenti djallëzor me pa me një popull të vogël me përkatësi të ndryshme fetare, çka po ndodh nëse ne mundohemi ta rënojmë Zotin, ta rënojmë fen, ta rënojmë moralin, të rënojmë traditat, kulturën dhe qytetrimin ton shumë shekullor që kena pas. Duhet të tham një shembull. Në vitin 1992 isha në Shkrel dhe aty ishte një plak e cila shkreta e mbante për kërpeshin një dhi, ishte shkrep që dhite tona ishin mytë në ato kushte, se s'kishin dit as me hec e jo më me kulot, e me plakën biseduam, hetoj se jam prift katolik, me përshëndeti, dhe e pyta ku e ke shpirë, e ma të regoj me gisht ishte afër kishës. Fshatarët për të shpëtuar strukturën e kishës kishin thanë se kemi nevoj për një qendrë të grumbullimit të drithnave. Prandaj e kishin rënuar komunarën kurse e kishin rujt strukturën e kishës. E atër unë asaj plakës për me e sfidu pak, po i thanë, loke ti e pas ke pas let edhe mirë, se ke pas të bekumën afër, të bekumën i thojnë kishës. Plaka pa më këqyrë mua dhe pa më afrohet e pa më thot me Zot e me Krisht e me fe e me s'ka të dush familje, unë s'kam guxu t'jalshoj syt për shpijës time as në terë. Atër i thomë mune, si moj loke? Si është e mund shme kja? Dhe aty ma të regoj se kush ka qenë Enver Hoxha, ma mirë se as kush tjetër, se plaka me tha, unë isha e bindur se Enver Hoxha çdo gjë shek, çdo gjë din dhe çdo gjë mundet. Dhe ma tregoj rastin kur ju ka mbyt djali 23-24 vjeçar pej minave kur e kanë qelë rrugën atje, tha unë jam grith. Ndërsa kur ka vdek gjagjaj, unë jam grith dhe i kam shkull flok. Se kam menduar, kur vdic djali im, ka të vdek djali im, kur vdic gjagjaj, vdicën të gjithë. Prandaj, ndjenja e mvarësies dhe ndjenja se ajo është një lloj zoti, se i gjithë dishëm, i gjithë pashëm, i gjithë pranishëm, e tjera i ka marë etiketat, apo i ka marë cilësit e zotit. Prandaj, ne duhet ta kuptojmë, edhe unë shpesh herë në trunin tim dhe në mendjen tim e kam mendu, si është e mundshme një popull që i ka duru një diktator të tillë dhe nuk është rebelu? Praktikisht, ai e ka terrorizu popullin dhe i ka bindë se vendi më i miri ku ka gjithçka është Shqipëria. Biafra atë kohë ka qenë shumë keq dhe kanë vdek njerëzit prej urisë, më thojnë njerëzit, Marceli mund të më vërtetoj këtë gjë, se ata kryesisht kanë dhënë filma në cilët është pa uria, varfëria, mjerimi, vdekja prej mungesës së ushqimit, ndërsa ne në Shqipëri i kemi të gjitha. Prandaj Enveri me një mënyrë e ka larguar Zotin e vërtet dhe e ka shpall veten Zot. Dhe në anën tjetër popullin e ka bën numër, e ka bën mas, e ka bën poçavër, e ka bën praktikisht pa kurrë farë vlerë dhe virtyt. Dhe populli ka qenë vetëm numër. Ati si ka interesua as gjë tjetër. Ai për me majtë sistemin, për me qenë i përkrahën prej Jugoslavijës, për me qenë i përkrahën prej Rusijës, prej Kinës, ka qenë gjendje ta tradhtoj dhe ta vras popullin e vetë
vetëm e vetëm që ai të jetë në krye të asaj, një iluzion që të jetë në krye të një shtetit. De facto, spionat e ndryshëm Jugoslav, spionat e ndryshëm Rus, spionat e ndryshëm Kinez, praktikisht kanë u heqë gjdo gjahë. Dhe edhe Enveri s'ka qenë asgjë tjetër për pos një vegël ndorë të së keqës. Ndorë të Rusis. Po. E që thë Dëmlushi këtë, që e plaka kujto të saj dit e gjithë shka. E ka pas një forcë hipnozët, është i biri me Shehut Bashkim Shehu. Është shkrimtar, është shkruansët, edhe kur ka dalë prej burgut, në altë njëshin ka shkru një liber, që në gjarjet, që vëtë vjeshta angthit, si në të vjeshtën, po përgatit e vrasja me metit. Në gjarët fillojnë prej fejeset, që e ba fejesa e vlaut me një, derë që i ka vravedin me 17 dhëtorë, 1981. Edhe i të regon se si një herë, kam kënë të ecën në blok, e kënë liber, kam kënë të ecën në blok, edhe po vitë e në veri ka në tjetër. Edhe një, a i unal, edhe më thirri, bashkim, hajde minut, në fillë, me shku të në veri. Urë në shokën bërë, shiko tha, ti të ashtë jetu më nuk këtë gjana kështu, ti jetu më nuk këtë, jetu më nuk kështu, jetu më nuk, kam kënë të i vdekë, thu se më kishtë ledzu me nimet, hipnozë, që aja plaka, aja ka pas frikës e din gjithë shka, por ja ka ditë me nimet bashkim shehut, janë liber, ashtë në liber të jetë. Po, dhe të fash? Deshta me thonë se ne nuk jem deshta edhe të profesionist dhe ekspert ose vlerësues të kësaj periudhe të historisë së regjimit të Enver Hoxhës. Natyrisht ne si më spaku si teologë nuk mund të japëmi përkraj edhe më pështetje në regjimit komunist e Enver Hoxhës, veç mas kur kemë të bëjmë me masat dhe fushatat që ai ka zhvillu dhe partia e ti dhe bashkëpunëtorët e ti kundër fejes, ndërsa kur jemi të vlerësimet dhe analizat politike dhe kombëtare, mendoj se ndoshta ka pas edhe ndonjë periudhë të komunizmit ose të regjimit të Enver Hoxhës që ka qenë në interes dhe në favor të çështjes kombëtare, qoftë Shqipëria apo në përgjithësi çështjes kombëtare shqiptare, apo mbështetja pozicionimi si i ti në raport me Kosovën. Thank you.
falenderojmë kapitan Frejgjen për këtë këngë të mrekullueshme, i falenderojmë edhe sponsorët tonë. Është Art Construction nga Gjakova, Agim Dida i falenderoj shumë, si dhe Alfa Lighting Metal në Ferizaj. Kthehemi tek Marcel Hila. Marcel, e kopi një tim shumë interesante Don Lurgjigji. A ishte Enver Hoxha në fakt agent apo shpion i KGB-së ruse? Atëherë, Enver Hoxha thash ka qenë agent i Ahmet Zogut. Këtë mu më ka thënë George Kacarusi që ka vdekë i shkret. I baba i ti ka qenë shefi shërbimi sekret. Baba i ti ka pasen min Spiridon Kacarusi dhe ka qenë shefi i shërbimit Kos Ahmet Zogut, njëri besum. Aje ditë që Enver Hoxha ka qenë informator se vite shpesh herë nxyti me për informacione. Enver Hoxha ka shku në Korçë, jo sa ken komunist. Por se në Korçë ishte hap fjala se po bën grupet komuniste. Ahmet Zogu do të më dit, kemë nis më mirë që me informacion e çon Enver Hoxhën atje. Enver ka qenë numër 1 i Ahmet Zogut. E dyta kur ka shku Enveri në Francë, Enveri ka shku me spionu diasporën shqiptare që jetonte në Paris. Përsëri se Enveri ishte besuar se ishte kunati Bari Umarit. Bari Umarit kishte praktikë Shqipërinë për Izogut, edhe jetonte në Bari, e shokët e tij ishte në Francë. Ata fliqin me Enverin se është kunati i Bariut, është shoku jon. Gjitha fjalët i bite këtu. Enver Hoxha ka marrë pare me bursë për shtetit shqiptar për 3 vjet. Si mas ligjet, nëse s'ke marrë përvimet e vitit parë, do të këthesh në vendet, do të këthesh e paret. Enver Hoxha për 3 vjetë s'ka dhenë, asë një përvimet nuk i ka këthuj paret. Dhe me thanë, ashtë majtë për i shtetit. Kur ka kënë Francë, Enver Hoxha kënë spinë i Rusëve. Pse? Një me që në 28, kur ka dash me Erdzu Stalini, ka dash me bu me Koqit Zocin, i ka që Enveri fjalli ka thanë, unë, kur kam kënë Francë, kam nejtë diaspora ruse. Që ishin rus e familjes Perandorake, edhe madje kapli kërkoni në një informacion që ju kam dhënë me Finlandat 37-ën. Kanë dalë, kanë gërmuar ata, kanë gjetë informacionin. Midis tjerëve, një prej princave që jetoshin në Paris, i pëlqejte tip baklavet. Edhe kanë organizuar një pritje, edhe ja kanë bërë për çef këtij princit rus që kishte pare. Ato ka kanë dhënë veri e ka kalzuar çka është bisedu. E ka thënë, atë natë është hangër këtë tip baklave që e pëlqen ai. Kanë shku e kanë gjetë informacionin në KGB, e ka thënë Stalini është njëri joni. Mos e zhdukni. Enver Hoxha është më kryetar i partisë komuniste me aprovimin e Miladinit edhe mendimin e një miku ti, që është kanë edhe i ishin të dy dylbera me njëri tjetërin. Ai e ka pas emnin, po e gjeju si e ka pas emnin ai, edhe ai ka kanë spionin serbëve edhe ka rekrutu Enverin. Edhe në vitin 1942 kanë marrë Enverin bashkë me Koçotashkun që ja kanë kryetar i grupit komunist Korç, me që Enveri ishte i përfurur me Miladinit e ka shkuar në Vitomiric këtu në Kosovë. Vitomirica është një fshat që ka vetëm Alazeza kanë qendër Partisë Komuniste. Ket e ka thënë një far Aqif Selimi, e ka thënë kote fund ka vdek. Aqif Selimi ka kanë bodyguardi roja i Mustafa Gjinishit. Mustafa Gjinishit ka vdek 27 vjeç, një gjeni. Aje ka pas Esat Dishnica, shoku Enverit. Ky Aqif Selimi ka shkuj ka gjetë se e kanë vra këtë se kam Mustafa Gjinishin, i ka gjetë një blok që e kishtë në trup. Ai blok ishte tip ditarit. Në ditaru thot e që 1922-shin thot Mustafa Gjinishi, Enver Hoxha, Koçotashku kanë shku në Vitomiric stirën prej Titos. Por Rusia që kishtë lënë Tito e është të zhduk një klerin katolik sa vinin pushtet. E gjenë Facebook, e që në YouTube, e gjenë Aqif Selimin. Kështu që Enveri ishte spion i Rusëve, i Serbëve, edhe italianëve. Parësy se Enveri, në vitin 1923, kur po ikte Italia, që ra Mussolini me 25 korrik, edhe në gusht ka kënë qeveria Badoglio, për 25 korrikut, e deri në 30 gusht, para se me hi Gjermant në 9 shtator, ka kënë një qeveri provizore, Enveri ka organizu vjedhjen e arkivit sekret Ministrisë Punët Mbrëmshme. E aty mbrëmë kënë kënë informacion që ai ka kënë informator, edhe kështë dhënë informata në kohët italianve ka morë paret. Kështë që ka zhduk gjithë elemente, e ka lënë gjithë element që nuk e kompromentoshin. Doktor, po. Cili ishte rolin në fakt i këtyne, dhe më thonë, kishave dhe gjamive në trashëgimin tonë kulturore? Se ka prish shumë kisha dhe gjami që kanë qenë trashëgimi kulturore. Po, roli i kishave dhe gjamive
dhe njëkohësisht edhe roli dhe kontributi i figurave dhe personaliteteve fetare. Që është inkomtare, si po gjithëherë ka qenë në favor dhe në përkraje të çështjes kombëtare. Tani ne gjithë e dim se në gjitha organizatat politike historike më të rëndësishme në historinë e kombit shqiptare ka pas edhe figura të shquara fetare, cilët kanë qenë pjesë e atyre organizimeve dhe kanë qenë pjesë edhe e këtyre organizatave. Duke filluar nga lidhja e Pejës, pastaj duke vazhduar me lidhjen shqiptare të Prizrenit, ku një numëri konsiderueshëm i pjesëmarrësve në lidhjen shqiptare të Prizrenit kanë qenë figura dhe personalitete fetare islame, madje edhe vetë kryethemelusi i saj. Po ashtu ne gjithë e dimë se edhe lidhja shqiptare e Prizrenit është mbajtur në xhamin Bajraklin në Prizren. Pastaj e kemi edhe shpallin e pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912, ku një kontribut të madhë në këtë vendim e kanë dhënë edhe figura dhe personalitete fetare, shqiptare, përfshin këtu edhe Haxhi Vehbi Dibrën, i cili njëkohësisht ka qenë edhe zavendës i Ismail Qemailit. Pastaj e kemi Komitetin Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, themelusi së cilës ka qenë Hoxhi Kadri Prishtina. Këtu duhet ndalmi edhe të shumë figura dhe personalitete fetare islame, se jo? Mulla Idris Gjelauni, shumë dhe. Edhe krishtere, cilët kanë kontribuar edhe në arsimin Shqipe dhe në gjurë Shqipe, dhe kemi Hafiz Ali Korçin, kemi Ibrahim Dalion, cilin edhe përmendëm, pastaj Shqiqiri Myftion, Haki Sharofin, kemi përplet figura dhe personalitete fetare të cilët në munges, po, në munges faktikisht në atë kohë fjalorit të alfabetit gjuhës Shqipe kanë kriju dhe kanë lemru dhe kanë shkru gjuhën Shqipe me alfabet osman, mirë, edhe janë shkollu madje në shkollat osmane, perëndërisë osmane, por që asnjëherë do të thotë nuk kanë ikë dorë nga kombëtari dhe nga patriotizmi. Prandaj edhe këto, për këtë kemi edhe fakte edhe argumente, që pikrisht personalitetet dhe figurat cilat janë arsimuar në shkollu në kohën e perandërisë osmane, pikrisht këta janë ideologët, do thotë kryesorë të formimit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila mendoj se është njëra ndër organizatat më të rëndësishme politike në historinë e kombit të shqiptar. Ndërsa në periudhat e më vonshme, faktike përsekutimi, ndjekja e hoxhëllarëve edhe rënimi dhe shkatrimi i objekteve fetare që ka ndodhur në kohën e regjimit komunist, pra në kohën e Enver Hoxhës, nuk është bërë rastësisht, sepse regjimi i Enver Hoxhës fejen e ka propagandu si opium, dhe tëtë për popullin edhe për shoqërinë, po fejen e ka persekutu, e ka ndjekë dhe e ka luftu për shkak se ka pas frik në perceptimin dhe krijimin e opinionit pozitiv për rëndësinë dhe rolin e fejes që ajo mund ta ketë në shoqëri. Prandaj fejen e ka konsideru si konkurent dhe si rival e cila mund të e rrezikonte diktaturën, pushtetin, faktikisht edhe udhëheqjen e tij. Ka përdorë edhe politika përqarëse në mes komuniteteve fetare, edhe në mes pjestar, ose mes prizve fetar, qofshin ata musliman, ortodoks, apo katolik, dhe tentativat e tila faktikisht flasin për faktin se ai është dashtë
ai ka dasht pra që fejen ta e shpallë si diçka antinacionale, antikomtare, antikulturore, antinacionale edhe antishkenc, anticivilizim e kështu më radhë, në mënyrë që për të përfituar pushtetje dhe për kraje dhe për të amajt naturisht pushtetin e vetë. Donjërq? Shif, tematika të cilin po e trajtojmë është në periudat e ndryshme ne kemi kleriket të cilet janë pjesë e popullit, fati i popullit tim është fati im, është motoja arxhipeshkit Pjetër Bogdanit. Kemi formulën e pagëzimit 1362 e Paul Engelit, e kemi Buzukun, e kemi personalitetet ndërmatë ndryshme deri me ditët tona. Me një fjalë, feja e cila është nderim ndaj Zotit dhe shërbim ndaj popullit. Fe tjetër nuk ka. Një fe e cila e do Zotin dhe nuk e nderon dhe nuk e përkra për mirë, nuk e edukon popullin, ajo s'është fe e mirëfill dhe fe e vërtet. Prandaj, Enver Hoxha, si thashë edhe më parë, me tregimin që shkurtimisht dëshmova të plakës nga Shkreli, Enveri e ka pas një utopi, një iluzion, një dëshirë që ai të jetë Zot në tokë, në tokën shqiptare. Edhe teza që i shtrojmë Marseli është mëse e vërtet. Ai ka qenë një personalitet shumë labil në shërbim të ndryshme, si kanë qenë atëherë shërbim demonit, po bitë gjitha në shërbim të keqës dhe në dëm të asaj shka ishte e mira, e drejta dhe vërteta e popullit. Por duhet të thëmë edhe një fjalë që ne si shqiptar në Kosovë apo në vise tjera ku na shkëputën prej shtetit am, kemi pas një dëshirë që ta kemi një Shqipëri ideale. Edhe Shqipëria ideale ka qenë shteti ynë am, dhe si e tillë ajo na ka frymzua, ajo na ka majtë gjallë, ajo na ka dhënën neve fuqi që të përballojmë ato përndjekjet e ndryshme që kanë qenë slavo komuniste. Prandaj kemi dy Shqipëria, Shqipëria ideale që ishte në mendin dhe në zemrën tonë, dhe Shqipëria reale e cila ishte fatkeqësi për vetë Shqipërinë edhe për popullin shqiptar. Sepse po të kishte qenë një shtet i mirëfill dhe një shtet ideal i demokratik, do ta mbronte diasporën në krye me Kosovën edhe me gjitha viset tjera. Na tash ende jemi në fazën e konstituimit të asaj çka është qenia shqiptare. Prandaj sot Kosova dhe Shqipëria, por edhe Maqedonia dhe gjitha viset tjera, diaspora evropiane dhe euroamerikane, duhet të vetëdijsohemi se jemi pjesë përbërëse e njëri tjetrit. I takojmë një trupit me gjymtyrë të ndryshme dhe kjo ndjenjë e përbashkët dohet të jetë platforma e takimit, të afrimit dhe të bashkimit të popullit shqiptar. Si që kom thonë, po e përstris edhe sot, për para se të bashkohon tokat shqiptare, duhet të bashkohon kokat dhe zemrat. Fatkeqësisht jemi lartë. U deshta me undalë me që jemi tek feja, tek shpirti demoniak i Enver Hoxhës. Nga një fjali prej se cilët, mëse? Atëherë, shpirti demoniak, vizioni demoniak që ka pas papa, Leoni 13, 8 orë 1884. E gjenë internet, si thëmë, e gjenë. Ka këtë të celebru meshe në Vatikan, kur ka pa një vizion, ka pa demonin që po dialogote me Jezusin. Dhe i ka thënë, nëse ti m'jep kohë mu,
dhe fuqizën pushtetin e ndjekësve të mi, unë shkatroj kishën dhe botën. A i ka thënë, sa kodën, se vë ta keshë dhe ketë. Edhe ka në gjithë që i fillote 1917 e diçka, ke epokët e mori, për 100 vjetë. Edhe papa ka parë vizion, e ke shku me në internet, e ba me thënë kështë duke të jetë sa i marë, e gjenë atje, vizionit dhe më njak i papës Leoni 13. Ka pa t'u dalë prej në toket, si me kenë, si hapet toka, ka pa t'u dalë demon e t'u shëtit e për botë. Ati, demonit t'ilë Mao Tse-duni, demonit t'ilë është Enver Hoxha, demonit t'ilë ishte Hitleri, ishte Mussolini, demonit t'ilë ishte Pol Poti. Këta demon janë që nësjallë kanë marë pushtet në për botë. Janë shërbim demonit me mision me rrenu botën, njerëzit, fen, besimin, kulturën, popujt. Kanë gudit. E ke internet. Po, doktor, shkurtimisht. Po, problemi është sëtë në krejtë botën se pushtetarët edhe shëqërit udhëhiqen nga pasionet edhe nga epshet edhe botën sëtë e kalon mund themi anësh anën shpirtërore, morale edhe fetare dhe të thëtë sigurë se është plakosur mohimi në zëtë, në kryus në gjësis, në shumë shpirtra dhe zemra të njerëzve, me që bota kalon anën shpirtërore edhe morale edhe shëqërore edhe fetare dhe është dhenë vetëm pas anës materiale. Mendoj se këto e në arsye dhe shkaqet që sëtë në botë në shekullin e 21, kur kemi dhe thëtë zhvillim aqë të madh ekonomik, kur teknologjia, shkenca dhe dia nuk ka qenë asnjëherë më e zhvillume, ndërsa urrëtjet, konfliktet dhe pasiguria dhe thëtë asnjëherë nuk ka qenë më e madhe. Dhe thëtë këtu diçka është ka mungon, diçka është ka mungon. E, ne mendojmë se këtu është ka mungon ajo ona shpirtërore, sepse njerëzit edhe shëqërit, pra konkretisht Enver Hoxha, me vetë faktin se nuk ka besu në zëtë, edhe nuk i ka besu fejes, edhe e ka luftu besimin në zëtë, edhe e ka luftu fejen, aje është mbështet krejtësisht në anën materiale dhe në të mirat dhe knasit e kësaj bote. Tani, problemi ku qëndrën? Problemi ku qëndrën këtu në faktin se nëse epshët, dhe thëtë e managjojnë vetdijen, nëse epshët e managjojnë vetdijen, atëherit njeri është në gjendje faktikisht gjithë shka me bo të keqe edhe kundër njerëzimit edhe kundër shëqërijës edhe kundër gjithë kuj po në qoftë se vedia i kontrolon dhe i managjen pasionet dhe epshet atëherit fenomenet degraduse edhe dukurit negative në shëqëri nuk ishin me ndodhë. E problemi është se ne managjohemi nga epshët dhe nga pasionet dhe jo nga vedia. E kur një njeri apo një shëqëri udhëhiqet dhe managjohet e udhëhiqet dhe e managjon egon e vetë, atëherit kur ajo shëqëri faktikisht beson në Zot dhe i frigohet krijuesit të gjithësisë. Shkurtimisht do ndosh se jemi në minutat e fundit. Sikur se Zoti i ka njerëz të vetë dhe shëptorët e vetë, ashtu edhe fuqia e keqe që është djalli, demoni, dreqi, apo si dënë të quim, i ka bashkëpunëtorët e vetë. Prandaj, lufta në mes të mirës e të keqes ka qenë prej zanafilës e njerëzimit dhe du të jetë deri në mbarimin e botës. Me gjitha te, ne me ndihmën e Zotit dhe me vlazrien tonë gjithë shqiptare mund t'ja dalim që ta flakim, ta largojmë të keqen dhe ta përkrahemi të mirën, të drejtën, të vërtetën, mbi të gjitha jetën dhe dashurinë. Prandaj nuk është fataliste,
bot kuptimi ynë, sepse Zoti është me ne, nëse ne dëshrojmë të jemi me Zotin. I afërmi është me ne, nëse ne atë e trajtojmë dhe e duam si vlla apo si motër. Pra, zgjidhje ka dhe zgjidhja është në vlera dhe në virtyte. Një dietar i madh ka thënë, largoje Zotin prej një populli dhe ata do të shkatërohen si bish edhe si kafsh njëri me tjetrin. Sepse pas Zot dashuri, do të thoshte Nana Tereze, s'ka as vlla, as motër njëri. Unë ju falenderoj shumë që ishe me ne sonte, Daniel Gjigji, falenderoj shumë, doktor Farosh Regjepi, falenderoj shumë, edhe Marcel Ila, falenderoj shumë. Faleminderit. Natën e mirë, themi shikuesve, kaq që për sonte, shihemi javë tjetër sigurisht.